këtu, ndoshta Kiara po e ndjen ose e ka sigur që del sonte. Edhe tha po e myllte, unë e shfrytëzova, sa e shfrytëzova. Jo, fakt Kiara ka kohë që me zor pret të dali. Sepse është lodhë ty duke u shtirur sikur do Luizin dhe ajo do të dali tani që është në kulmin. Big Brother është në kulmin tani, 3 muaj ka kohë. Mund të them 3 javë që do të kërkon të dali. Nuk e ka problem. Dhe po ta shikosh, ta shikoje sot Kiara, ajo thoshte unë jam shumë shumë i qetë, më bë përshtypje fare që do të dal. Po e thoshte vetëm gojën e vet. Po, po. Ajo do të korri këtë suksesin tash, sa të dali. E ka nenë ke lekë dhe shumë materialiste. Shumë. Kiara materialiste? Po. Ku e ke? Do lekë vlad. Po tash për çka ka hyrë ti vlad? Po ka hyrë. Po mirë më mirë, se aty janë futur edhe të tjerët. Kjo nuk do të thotë që ta vërtetoj me këtë pjesë për dhe pse janë bërë pjesë të këtij kësaj shtëpisë më të famshme publike, le të themi, pse është bërë pjesë e kësaj loje, nuk do të thotë që është materialiste, kupton? Çka ke parë ti edhe ti nga materialiste shumë. Është shumë materialiste. Ka merë vetëm të lekët, tek rrobat, tek gjëra materiale. Mirë, është njëri me gusto që do të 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 karko e keq o daj, nuk gjë do të gostaj sonë me ambo të gjira. Filloj Xhaja. Filloj Xhaja me tonë kesë të vjetë. Mirë se u rikëtheve, Xhaja. Xhaja, mirë se u rikëtheve, mirë se u rikëtheve. Welcome back. Po dëgjoja me shumë vëmendje të infiltruarin tonë, njeriu më të famshëm të momentit në rrjetet sociale. Jo, vetëm rrjetet sociale me kudo, gjithë e kërkojnë. Po se gjen dot, nuk e gjeni dot. Nuk e gjeni dot.